Shikua e sot për drek kemi gnocchi, past e famshme italiane, jo vetëm nga mieli, por edhe nga patatja. Mbi gjitha rana e ka patatën e freskët. Nga Cosmonte Foods e gjeni në cilin do market, zirja e saj merku vetëm 2 minuta, kështu që fillimisht ta pregaditim pulën. Pula ma e mirë në vend, perutnina Ptuja, pa antibiotik e freskët. Shqyqyr që ka artë kjo koha, mos me shku në market dhe marrë veç pullën e ngrime, e tentoj shime, e shkri në çfarë lloj forme, e blen shkrime direkt edhe e pjekim. Kemi edhe kremin e kuzhinës me gluten free, që e kemi nga Italia Martini, këtë që do të bëjë një drek italiane me produkte italiane ku mu në Kosovë, drejt në Prishtinë e në studion e shijes së anës dhe kemi djathin Grana Padana nga Gideti. Pa humbur ko, mos haroj, e kemi edhe qepën në fund, si dekor. Pa humbur ko, po e prejmë me njëherë pulën, do t'a prejmë në copza të imta, do t'a fërgojmë me gjallë, e tjerë. Po e qojmë fërtejran, po të vendosim shikues pak vaj, por edhe gjallë. Ja. Po të vendosim shikues edhe një copë gjallë. Ja, kështu. Dere sa gjallëbat nga shkrijet, ne po miremi me pulën. Sa shikues të aprejmë pulën në forma jo shumë të më dha. Ja, kështu. Nëse dëni, mund t'i pjekti të tana, pasaj kur t'piqen, t'i preni. Ma let, qështë të shpëbëjone. Ja, pra shikues, përfundoj edhe pula, edhe gjallë pa na ashkri, do t'i vendosim me njëherë që të piqen. Ja, kështu. Tani shikues deri sa të na piqet pula, do ta merr ngjyrën e artë. Do të vendosim këto krip, piperci, rozmarin, majdanos të thotë, nëse keni të freskët, pse jo? Si dhe pak rozmarin, rozmarini jep shumë shije. Fillimisht shkoj me kripën. Të shkoj me piperin e zi. Do të shkoj me pudrën pluhur. Ja. Pak majdanos të terur. Dhe rozmarin. Jo shumë rozmarin. Super aromatizues shepues. Shikues qëfar arome po vjen në komend. Ja pra, ka fillu pula me ma në gjyrën e artë, dhe të presim e për një 3-4 minuta, e pastaj dhe të alargojmë pulën nga fërterja dhe dhe të fillojmë të miremi me njokin. Shikues e kemi vendos edhe të njerën për njokit. Ja, pula për tuaj se është gati. Wow, ja, shikoni shikues që fa njyre ka fillu me marë. Ja. Njyre e arta, no comment. Super aromë shikues. Ja, edhe 2 minuta edhe pula është gati. Pastaj ta vendosim këtu me një pjatë me salvet.
trafisim dyra, dhe të marim një fërtire tjetër, ku do të fillojmë pregaditjen e salcës nga Martini, a? Me njokit, bashkë me pulën, s'kam koment. Edhe pse hera e parë po e pregadis, për e di që do t'jetë super e shishme, sepse te këshia anës e s'po shohë kur gjo, gatuhet, shikuhet vetëm shishëm. Shikues pulën e kemi gati dhe tani do ta mbyllim shporetin. Ja kështu. Ja pra, që thëmi shikues, ja. Tani shikues ta marim ja pulën kështu. Ta vendosim këtu tek salveta, ja. S'kom qara pa e provua. Diri sa shikues pulat na pushoj, subscribe, like, follow, shia anës, Instagram, YouTube, Facebook. Gatuani recetat, sepse i pregaditim me shumë dashni. Ja, edhe ujin e kemi tashmë gati. Ti vendosim edhe njokit, vetëm 2 minuta. Ja, sa shpejtu po pula, edhe pasaj krejtë së bashku dhe ju bëft mirë. Shkues ja edhe njoki, tu kemi 400 gram njoki. Ja si duke nërë. Wow, qëfar arome. Ja. Edhe njëherë, një copë gjallë, cila jep shumë shije. Një kuriozitet, si ta mirë një vërë se a janë zi njokit, thash 2 minuta, ja shikues, kur vendosen ato në ujë, momentin që zien, ngriten lartë, ja. Dhe, po e ndalim me njëherë, shporete, njokit i kemi gati, sa po të nashkrije gjallë pa shikues, do t'i zhysim njokit në këtë fërtere, me kremën e kuzhinës Martini, djathë i cili do të nëndimoj, ka që ka valë që nga bëtë tekstura me trash dhe sa këz, ja filloj, pasta i pula dhe ju bëfës mirë. Ja, pra shikues, ja si duke njokit, wow, sa të buta, ja këto. Ja, pra shikues, njokit kanë fillu patatet me uskush. Wow! Sa të bukra, ja, shifene. Da, përshet. Pak piperci, përsëri prap pak hudër, pak kryp, dhe me njëherë vjen krema e kuzhinës. Shkojmë pra shikues, pak kryp, pak piperci për sëri dhe për sëri pak hudër dhe njokit i kemi gati qikues tani është momenti i kremës e kuzhinës Martini ta presim Martini veç ka fillu me utrash, por
në shije dhe tekstur do të na ndihmoj edhe djathë. Kemi këtu djathë nga Gideti Grana Padano, që shodon pra dita. E du djathën, shikues. E tani shikues, është momenti për djathën, a? Ja. Po di, a është krem kuzhina, a sa këzë, që kemi me hangër sot, por njokit i kemi gati, tani është momenti ta vendosim edhe pulën, ja. Po ulim temperaturën, dreka është gati, njokit janë gati, thash më herët që kemi edhe qepën, qepa do të jetë dekorative, ja si që duket afër, apo vja? Ja. Njoki veç është gati, po e presim shikues qepën një për dekor. Shumë e mirë, kjo më shindurët. Shikues, se kjo s'po reagoj ka. Kush? Më reagoj kërho.